është ndarë nga jeta në moshën 76 vjeçare, kreu I kishës katolike shqiptare I Zot Rok Mirdita. Arkipeshkvi I Diocezës së Tiranës e Durrësit gjendej prej 3 ditësh në qendrën spitalore Nën Tereza, pas një hemorragjie cerebrale që ai pësoi mbrëmjen e 40-orit. Menjëherë u nënshtrua një ndërhyrje kirurgjikale dhe pavarësisht të gjitha përkujdesjeve nga stafi mjekësor, gjendja e tij erdhi duke u përkeqësuar, derisa këtë të hënë ndroi jetë. Im Zot Rok Mirdita njihet për ndërtimin e kishës katedrale të Shëmpalit në Tiranë, duke I dhuruar bashkësisë katolike një pikë referimi për rritjen shpirtërore. Për më se 13 vite, arkipeshkvi është angazhuar që kisha katolike në Shqipëri të vinë në ndihmë të gjitha kategorive të popullsisë. I lindur në Malë të Zi, arkipeshkvi u njoh me shqiptarët dhe me historinë e tyre në New York, ku me përkushtim të veçantë ju dedikua të larguarve nga Shqipëria, duke u solidarizuar me plagët e këtij vendi të martirizuar, siç e quante vetë shkëlqësia e tij, Im Zot Rok Mirdita. Në vitin 1992 emërohet nga Papa John Pali II, arkipeshkvi I Diocezës së Durrësit e Tiranës. Shumë shpejt Im Zot Rok Mirdita shugurohet I peshkëm nga Papa John Pali II gjatë udhëtimit të tij apostolik në Shqipëri, në katedralen e Shkodrës, së bashku me tre klerik të tjerë, të mbietuar nga regjimi komunist. Në vitet 1994-2000 është presidenti I Karitasit Shqiptar dhe angazhohet në lehtësimin e buajtjeve të shkaktuara nga lufta e Kosovës. Më 29 mars 1999 u bën thirrje institucioneve të ndryshme katolike të Evropës të vinë në ndihmë popullsisë në nevojë të skajshme. Në vitin 2000, sovrani I Maltës I jep titullin kapelani kryqit të lartë, duke e vënë në kategorinë e mësuesit të madh, dhe vetëm 5 vite më vonë merr nga Papa Benedikti XVI në Bazilikën e Shën Pietrit platinumin e metropolit. Tituj të tjerë për Im Zot Rok Mirditën janë ai akademiku të nderit nga Bonifaci 8, urdhri Nën Terezës I akorduar në vitin 2006 nga presidenti Alfred Mojsiu dhe urdhri Gjergj Kastrioti Skënderbeu I akorduar nga presidenti Bamir Topi.